Ti që sot je me tjetër këng dhe shumë ambërsish ai nuën qash dhe sa un pas te. Ndërkohë në son kemi këngën e Ermal Fizullaut dhe tani në telefon nga ana tjetër, nga gjysma e Shqipërisë është i miri, djali mirë, djali bukur, djali human, shoku mirë, mik i mirë, Ermal Fizullaut. Mirëmbrëma. Alo. Alo. Shumë falënderit, Salsano. Po ku je më Ermal djali, ku je? Ku je mi ndërum? Mirë që më shëndet njërë. Mirë, faleminderit. Nga shtëpia fëmijët, gjithë mirë, shumë. Mirë, faleminderit shumë. Kërkohen, faleminderit për telefonatën. Përshëndet gjithëve juve në studio dhe gjithë të gjusit e juj. Faleminderit shumë. Unë studioja me Paloma dhe DJ Vinin që kemi përballë në anën tjetër të studios. Shumë përshëndetje për të dytë. Paloma tha që unë e dua shumë Ermali, tha se është një nga burrat që ka bërë më shumë kalamaj në moshën e vet. Katër fëmijë. Specialist. Specialist. Me syë sofnusën dhe direkt sot jam sazon. Tani. A nuk lëve nga ato awi ju aty normal. Ej, po mundohet mi ju përstohat pak emisionit ju, më fal. Po, jo përstatu, se ne këtu jemi pa doreza. Tani pyetja e parë që kam për ty është çfarë i bleve gruas për 8 mars? Për zotin, jemi në pandemi, me të thonë drejtën. Asi që, i dhe lek në dorë, apo? Këtë vit, një cop lule të lodhur kështu dhe. Po pse? Shumë dashuri se thamë pa lekës. Po, dashuri, po të pak të nuk e shpenzuar, dhe më thonë, e? Po, ja. Po mirë, unë djenja. Mirë, Ermal, gjithë këto fëmijë që keni, si ka mundësi që e mbanë kaq në formë ajo gruaja jote trupin, ha? Ta jep numrin e saj, pyete. Ajo. Ça ha ça pi ajo, aman. Ka Ermalin, prandaj bënësh. Ajo gjithsa çaj lej ha un, kështu që është në rregull. Ah, shumë mirë. Ermal, në Kosovë a ka koncerte më? Ka koncerte çfarë bëhet? Në Kosovë me tonë drejtën isha me i lokal dhe të posë parasyshët dhe t'jem në emision dola tash jashtë ta filloj një orë dhe jam t'u ngri. Qa thumë, pëse? Jo, nuk ka koncerte, zbët fjallë për koncerte. I kemi bërë disot vogla me 1.100.000 probleme. Mirë po neve na irituan pak me thënë drejtën nga që kishte fushat dhe gjitha të fushatat ishit me nga 3.000-5.000 vetë. Veta dhe juve s'ju lëndë. Nuk ishin të zotë që të bënin fushat si kur Bajdeni apo aj tjetri. E kuptu. Online dhe bërë me turma dhe që ishte gjeja më iritu se ishte sepse fillun duke bërë foto me masën. Gjatë se ne ishte të fuqishëm dhe na irituan një qikë me thënë drejten. Për kë votove ti? Unë kam për asë njërin, dhe të lasë. Tani, ata bë fushat dhe neve në mbajnë bëllë si që japin votën, kujti. Ja mbajnë bëllë për një arsye që kjo është botërore, Ermal, nuk është për tu marrë kaq personale artistët, ata që janë dëmtuar më shumë janë artistët, po kjo nuk do të thotë që... Jo, sem nga ona ime. Politika bëri fushat tani që ishin zgjedhur në Kosovë dhe bën fushat me tubime shumë të mëdha. Me shumë njerëz, po. Me shumë njerëz prezent, me nga 3.000-5.000 vetë. Dhe neve na mbajnë mbyllur, do thotë ju nuk guxoni të punoni. Atëherë si kjo votën. Kjo pra, do të thënë, ulumtova në të gjitha partiat secili ka bërë një fushat online. Dhe asnjëri s'kishte bërë dhe, kështu që na i tan shtëpi. Isha shumë rahat. Shumë mirë për zjarrin. Shumë mirë me këtë irritim që ke bërë. Dëgjoj. Sa shpesh vjen në Shqipëri ti, Ermal? M'falë edhe njerëz të shumë drejtë. Sa shpesh vjen në Shqipëri? Ah, një herë njoft, paktën. Vjen shpesh, ha? Po. Tani do thuash kush është shpreha më e bukur e Shqipërisë dhe Kosovës? Siç ke për shembull, siç ke Tongsha Loçkën, ku diun, në shprehje që pëlqen Shqipëri apo në Kosovë? Kush është? Po janë këto shprehje që për shembull ne kosovarë nuk i ndëgjojmë këtu në Kosovë. Për shembull, kam thalla Lali. Ne nuk e dimë ç'është Lali. Ç'a është kjo? Lali. Lali. Lali, çfarë më Lali? Kemi në taku. Lali shpirit, o atë, ka Lali gjanët. Po në Kosovë, kush është prej që ti e përdorë më shpesh? Kote fundit me thonë drejtën nuk bëm me tregu, se është fjallë e pisë, po... Thuje, se ne flasim pa përrash. Ta unë sa loqken, e? E, zë zdi leton, e? Po ju e loqkës i thoni gjë tjetër, ne e marim për gjë tjetër, Ermal. E, loqkës ne i... është një kapi. Ta thot i burë, ta unë që e loqken. Me kë këngëtar të Shqipënis, ke merak, ka mbet merak me bëj duet.
Pa, shumë kam me jetë marak, ma ty në duhet me jetë marak, o salta, o konë të të më ti në kjetë. Po me këtë kishe qef atërë, në qofë se do të ofronë të bashkëpunim, që zdoj thoshe jo. Ta shi që t'jem shumë shumë realist, aj që është më në trend. Cile është më trend këtë po? Flor më majezi. Ta një kote fundit, për shambull, nuk ka pas asni nga një këngëtarët që jemi ndër vite nuk kemi bërë diçka. Wow. Mirë që të tërheqër malë, që ke shumë dëshirë. Jo, femër, unë duha një femër shqiptare që të përqenë ty. Nuk e di për zot për momentin, nuk e di, sështë duke më shku me një. Ivana Gjata, du me t'ju me të dhe. Super artiste, po me knaqësi, pëse jo. Kusë është këngëtarë që ti ke i natë më shumë? Shqiptare që kam minat më shumë, pas kam minat e në salsa në punë regulli kam. Që të duket që është autotune komplet, që nuk ditë këndoj në kundër të live. Që zitë këndoj, live. Nuk jam as juri, as nuk mund të njërë. Aj, shash, më thuaj, asaj kujdesi një, më thuaj, më thuaj, një. Po vërë njërë gishtë. Salsano me këndoj. Kur këndon atë. Kusë është kënda që ti, që ke kënduar më shpesh jetën tënde? Ti që sot jeme tjetër kam. A, kjo ka bërë nami kërë kënga. Ku që ka kompozu këtë këngë nërmal? Me thënë drejtën zinë, melodike kam bërë vetë. E ke bërë vetë? A, bravo. Po. Imal Fezullau, që thoni juve, ka bërë dhe një punë me bashkëshortin ti My Landing, që që duhet pa tjetër që t'ja kujtoj për t'njohë. Po, ka bura Landing jo, ma e ditja pa jo? Po, kemi duetin me Samantën. Me Samantën, ka bërë Alandi. Se ka bërë Alandi. Ormal, të të pyes pak sincerisht, a unë i bëj qik pytjet pikante, ndryshen nga Sala që është pak i ëmbël. Kush artist, po realisht, ta shpif dhe të bën që të ndrosh kanal? Po, ka shumë tash me fillua, të stas lista prej këtu ku jam Prishtin dhe i të ti. Mirë, paka shumë, do me thënë që realisht thuaj që arti po shkatrohet. Po, artin e ndëgjë, dhe ne vetë si këngëtarë të vjetër e kemi shkatruar qik, sepse jemi gjithë komercial, me thënë drejten. Nuk është është duke bërë nëjë muzikë shumë e mirë fillë, pa marë parasysh pëse gjdo dytin apo tretin projektimin jam mundu që të cilë diçka që ka vlerë, në ka kapluta si komercializmi gjithë dhe du në lekon një qik. Je tifozë të futbolit Jermal? Jam, kam qenë gjithmonë dhe jam. Ashtu, keni ekip shumë po vetë me komentarin e Kosovës? Në Kosovë du Prishtinën, sepse Leri qëto, Bobi Babgjysh. Manchester United kam qenë fan si tyre gjithmonë dhe nuk e kam... A ke pas në i rast që ke shku në koncert e normalis si ke marrë lekët? Sa dush. Shumë? Sa dush vase. Në i kështu të shkurtur, kene një ka një histori fan i kështu që të bëllë për qesha, po... Jo, s'mu të thush. Isha her me, duke bosë parasysh, gjithmonë emisionin e ju, ja? Po. Isha her me Sinan Hoxhën me një koncert në Bolzano, në Itali, dhe erdi njeri, tha, Sinan, të kam zbarë ftyrën. Dhe pas taj një se murëm vërse që atë, a i s'na dha lek, do më thonë, ishte njeri për i tyre, dhe kur doli në fund, do më thonë, gjerri atë diskun e Sinanit dhe kështë mbushur me, e din ju me qfarë, dhe ja kështë zbarë ftyrën, komplet, do më thonë. Ta kam zbarët Ka dash të kompensoj me Ja pas ka zbarët të tyrë njësi me Une ju unë gatroa me sinoni Thashti pas ke marrë lek Thashti të ka zbarët të tyrë Jo po thashti ka marrë lek Dhe pas taj më fund doli Do më dhënë që kështë të bërë atë gjithë shumë tulli Dhe që të majnë Ishe qitë mjëllë orizi për vizit Dëgjo, unë duha dhe një barsalet nga ty Shkurtë një fore Kosove Dhe du të mbyllim bisetën Që mos bërdhifesh më shumë Shkurtër Baroj, sa pun baroj Sa pun baroj Ta ti ma ke nga tru trurin sa zbaro Mirë, ne të përshëndesim shumë Fajmderi shumë, ju përshëndes shumë Përqafojmë edhe të falet gjithë të Kosovës që i njofim Gjithë mirat, gjithë juve, gjithë dhe gjithë Tani kemi një këngë që është e jote sigurisht Për një dashuri, Butrin Timeri, Ermal Fezullau Ti mos e gjithë se ke një shpesh Do të gjithë gjithë fansat e tu tani Faleminderit shumë. Përqafime të falë shumë. Tung, tung, tung. Përqafojnë forë, Ermal.